Dhe kështu miqtë e mi rikthyem sërish në studio. Tani siç e dini më pas orës 8 kuptohet vijon edhe i ftuari në studio. Lidhja e fotografëve të Maqedonisë është institucioni më i lartë sa i përket fotografisë. Edhe këtë vit është organizuar eventi Ditët e fotografisë maqedone, duke i mbledhur kështu fotograf nga e gjithë Maqedonia. Nga shumë fotograf konkurues, ndërta kishte edhe një fotograf shqiptar, e ai ishte Rilind Hoxha. Me mua në studio është pikërisht Rilind Hoxha, me të do flasim për këtë event madhështor ku Rilind ju shpërblye me çmimin prestigjioz, çmimi i nderit, por gjithashtu do flasim edhe për pasionin e tij për fotografinë. Përshëndetje Rilind dhe mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Faleminderit për fjalët e bukura dhe për urimet. Ishte një ndjenjë interesante. Mirë e pjesë në një event kaq prestigjios dhe isha shumë i habitur nga përzgjedhja e jurisë në gjithat konkurencë dhe në gjithat o mjeshtër të fotografisë edhe nga historia e vetë fotografisë në shtetin tonë në Maqedoni. Dhe jam krenar. E çfarë do të thotë për ty ky çmim, Rilind? Normal, si çdo çmim, na bën të lumtur, na gëzon, na jep ndjenja të mira, po ky kishte një emocion të veçantë për shkak se isha një nga ngarësit më të ri në moshë, po ashtu edhe me eksperiencë më të shkurtë vjetore, dhe garoja me, si thash edhe më herët, me persona cilat kanë lënë gjurë në historinë e fotografisë në Maqedoni dhe kanë marë pjesë si dhe në luftra botërore, dhe më thonë janë mëshatarë shumë të vjetër, dhe isha i vetëmi shqiptarë që ndë njëherë ka marë pjesë në atë event, dhe së pari herë të merë çmimin që është më i përfuqishëm edhe se çmimi i parë edhe se gjitha çmimet tjera. Sigurisht. Na flisni pak për këtë event, si organizohet, si ishte konkurenca dhe kështu me radhë? Eventi, pikërisht ky Ditët e fotografisë në Maqedoni, organizohet 53 vjet me radhë. Dhe më thonë, unë asë nuk kam qenë i lindur kur është organizuar? As babi im faktikisht ka qenë i lindur kur ka fillu të mbahet ky event. Dhe mbasi fotografi i njohur Blagoja Dërkov është ai i cili e mora çmimin në emrin e tij, ndroi jetë, kanë filluar dhe ta japin çmimin e nderit. Kishte konkurrencë shumë, siç thash, kishte fotograf me renome në të fotografisë maqedone. Fatkeqësisht nuk ishte shqiptar. Eventi ishte i organizuar në Kumanov, për shkak se çdo vit kanë dëshirë të ndrojnë lokacionin dhe të i përfshijnë gjitha shtetet, më stilon ana shtetet, qytetet tjera të Maqedonisë. Kishte ekspozit, e cila mbashtet, si thash, në Kumanov, aty ishte dhe ndarja e çmimeve. Kam njohur shumë fotograf, cilat i kam ndjek me vite me radhë edhe në Facebook edhe në rrjetet tjera sociale, po kishte edhe fotograf nga shtetet fqin, cilat kanë ardhë për hirë të ekspozitës ta vizitojnë dhe t'japin mendimin e tyre. Po, më thuaj, e prisje ti këtë çmim që e mora, apo diçka tjetër prisje? Sinqerisht, nuk e prisja, duhet të ndëlidhi me faktin e pse shqiptart nuk me një farë mënyre i anashkallojnë këto eventet, për shkak se gjdo e ka mendu se bëhet hile, ose pse në shqiptarë nuk në aduan, edhe pse ndoshta mund tjetë prezente në shumë raste tjera, po ndështa arti flet vetë dhe nuk fotografia që ja vlen nuk besoj që mund t'i bëhet hile. Sigurisht.
dhe do doja vite tjera me radhë, unë pretendoj që edhe vitet me radhë dërgoj fotografi, pa marrë parasysh a merë shpima apo nuk merë shpima, ajo është problemi më i vogël, më rëndësi është tash, do më thonë, ajo me një farë mënyre ta tregon se në çfarë staze jetin në karrierën e fotografisë, më thonë. Qartë. Më trego, cila ishte ajo fotografia që meritoi këtë çmim? Fotografia titulloi Peshkatari Vetmuar, ishte një prej 10 fotografive që kam dërguar në konkurs. Tret prej të cilave janë pranuar në ekspozitë dhe janë shfaqur aty. Dhe të trejat kanë qenë në garim për çmim. Mirë po, kjo ishte ajo e cila mori çmimin e nderit. Lusim edhe regjin që ta shfaq, po ja, kjo është fotografia? Fotografia është realizuar në liçenin e Ohrit. Është bërë herët në mëngjes kur nuk ka as lëvizje, as njerës. Para sa kohësh është bërë kjo fotografi? Fotografia është bërë, më duket, në këtë vit në pranverë. Kam qenë me disa miqë në gjithë edhe ato fotografë në Pogradec. Kishte edhe atje në organizim një ekspozit me miqë nga gjithë Balkanit, por këtë radhë ishin shqiptarë. Dhe shfrytëzova rastin të bëj një fotografi e cila ja më solli edhe këtë çmim. Besoj që nuk e di sa mund të shikoni në televizion. Po, sigurisht që regjia do të shfaqë edhe të plotë në ekran, që të shifet më mirë kjo fotografi. Ja, po, kjo fotografi. Për pos barkave të cilat janë në fillim të fotografisë dhe zonë pjesën matë madhe të fotografisë, diku atje lakë shifet edhe një peshkatar. Po. Do me thanë, qka e banë, edhe mali i cili e rrethon liçenin e Ohrit me borë. Ndoshta mesazhi që peshkatari edhe në atë ftoftë, edhe në gjithë ato sakrifikta, ka dalë... Vazhdon punën e ti. Vazhdon të bëj punën e ti për të nxjerrë ndoshta kafshatën e bukës, ose... Sigurisht. Sigurisht. Po, më intereson, pse ti përzgjodhe mu pikërisht këtë fotografi? Mendove që është më artistike dhe do të vlerësojnë më shumë, apo cilja është arsyeja? Pikërisht, shumica e fotografive që kam dërgu, kanë qenë të bëme në Maqedoni. Kam shfrytzu rastin me një farë mënyre të prezentoj shtetin ku jetojmë ne, për mes synit tim. Dhe për atë përzgjodha disa fotografi, kjo është njëra prej tyre, dhe kishte një koleksion, se... Në konkurs e dërgohen një koleksion, zakonisht, i cili është me një tematik të njëjtë, dhe aty duhet këtë 4 fotografi, maksimum, edhe fotografi tjera që nuk kanë të bëjnë njëra me tjetërën, po se cilë e ka titullin e vetë, dhe ashtu, kjo ishte njëra prej cilave ishte e veçantë, dhe dy tjerat fotografi që jam pranuar ishim prej koleksionit. Ato ishim nga Gjamia e Abu Dhabit, po gjitha shumica kanë qenë barë dhe zi. Se fotografia artistike është pak më mesajji kuptohet më mirë në fotografinë barë dhe zi. Ajo është arsyeja, dhe më thënë. Rilind, më trego më shumë për konkurencen në këtë event. Sa kishte e garues të Mirfield? Numrin e garuesve nuk e di sakt, po kishte rreth 100 fotografit pranuara në ekspozit. Dhe më thënë... Ishin gjithas Mirfield ta? Fotografia është subjektive dhe nuk diçka që më pëlqen mua, mos të pëlqej dikuj tjetër. Sigurisht, syri i njeriu të është ndryshe. Po, dhe më thonë, për gjithë nevojat, ka ndër një fotografi cili i plëcon ato kërkesat e ti.
Po, kishte fotografi në stilin tim, do më thonat që punoj unë, që ishin nga ruese te mase, dhe ishin gjithë shumë të pregaditun, do më thonë, si që tash dhe mërët, kishte me eksperiencë shumë vjeqare. Edhe, që ka duhet të shpjegoj, është se në vim, pasi që kalon shumë kohë dhe të bëm merë pjesë si fotograf në shumë evente, ka mundësi të marrësh edhe çmimin si, jo çmimin, po titullin si mjeshtri i fotografisë, me cilën lejohesh ti të marrësh, ti jesh edhe juri e vetë ekspozitave. Aty kishte, mund të them, minimum 10 veta që ishin vetëm mjeshtër të fotografisë, do të thonë unë e garoja me mjeshtrët e fotografisë të Maqedonisë. Kështu që besoj që s'kam nevojë të komentoni më shumë. Rilind, më intereson, pse numri i artistëve shqiptar në eventet e tilla është aq i vogël? Ku qëndron problemi? Si mendoni ju? Unë mendoj se, si që thash dhe më herët, gjithë e kemi atë problem se jemi pak me rezervë kur organizohet diçka në suaza shtetërore. Kemi gjdoherë në rrinë në mendja jo se mos në bojnë me hile, mos diskriminohemi, po dedikun edhe pinuja, jo, po besoj që duhet të provohet, nuk ka kur farë reziku, si të them, ajo që ja vlenë dhe që është për të fitu, besoj që fiton. Po, ma e keqë është se nëse të pranohet dhe garon, ti do t'jesh pjesë një eventi shtetërori, cili ka renome, mbahet me shumë vite, dhe gjithashtu njoftan edhe shumë njerëz hapen mundësi të reja, ndoshta shëndan ndër një eksperiencë që ti nuk ka ra... Ndoshta edhe për bashkëpunime, për udhëtime, normal, gjithsesi, nuk ka ardhë rasti edhe njëherë ta kuptosh. Po, rinjën të këthemi pak edhe në këndvërshimin të ndë artistik. Në përgjithësi, fotografi tuaja kam për tem pejsajin. A ka hapsirat të mjaftueshme në shkup që ju frymëzojmë për të shkrepur një fotografi të bukur? Edhe pse jetoj këtu në shkup, besoj që shkupi është qyteti që mas fakti e kam fotografu. Pjesa e vetëmi që ma tërhek prej në shkup është qashia e vjetër, ndështë apse e ka atë shpirtin e vetë antik, dhe kam disa fotografi që i kam shumë për zemër, mirë po pjesa tjetër e qytetit, edhe parku qytetit është i bukur dhe është diçka që duhet krenohemi si qytetarë të Shkupit, por pjesa tjetër është shumë ngarkuar dhe nuk më ka inspiru dheri tani, ndështë edhe pse është në ndërtim e sipër, edhe është shumë të lovi, për atë dhe nuk e kam shfryzu, nuk e kam kushtu kohën e mjaftueshme. Kam dash disa herë të fotografu edhe kalane Shkupit, edhe ajo si një godine cila e prezenton Shkupin mjaftë mirë, po, ja, kësë më ka ardhë, nuk më ka ardhë rasti të kemë një fotografi cilën mund të publikoj e se... Mendoni se ka ngellur ndoshta vetëm qarshia, ajo pjesa e qarshisë vjetër për të shkrepur një fotografi të bukur në mënyrë artistike, do e kësha quajtur ashtu? Si shtashe më herë, fotografia është çështje subjektive, se cili si nuk shef njëjtë. Për mu është, edhe aty e kaloj shumicën e kohës, ndështëta edhe e ndjej në atë mënyrë, e ndjej vetën si më rahat aty. Po, Shkupi është mjafti i madhë, jo në krasje me qytetet tjera, po është rritë shumë shpejt gjatë viteve të fundit dhe besoj që zemra e Shkupit është qarshia vjetër. Ajo autentike ose
që kuptohet që është e vjetër realisht, është qarshia e vjetër, ndështë aparat më tërhek më shumë. Rilin, shofim se gjurmon në aparatin tëndë në shumë vendet e botës. Do kësha dashur, ndalemi të pak ti komentojmë këtë fotografi në shumë qytete dim që ke hecur, në disa qytete që i shofim ta një fotot, do kësha dashur që ti komentojmë se si ke bërë dhe ku janë këto foto. Regjia jonë mund t'i shfaq, po kjo fotografi? Kjo fotografi është e bëme në Bled, të Slovenis, isha në udhëtim për në Itali, po ashtu për fotografi. E kam shfrytzu undru, po... Ja, Dul Venediku. Dul Venediku. Kjo është këtu në Shkup, në Teto, faktikisht, në Maqedoni. E jam unë. Në fotografi kam shfrytzu aparatën në një miku tim. Është Leshnica në Sharë, është një prej vendeve më të vizituara nga onë në të pejsajit të natyres në Maqedoni. Po, një natyre bukur e vizitonë shpesh Malin Sharë për të fotografuar? Po, në Maqedoni pjesa mësë shumë të që kam fotografu është Malin Sharë. Kjo është gjamia e Abu Dhabit. Po, shkoj. Kjo është në Rogovë. Romë, Itali. Në shumë qytetet e botës. Më thuaj... Edhe kjo prapë është Rugova në Kosovë, është një vend fantastik. Si duket kjo foto është realizuar në pranvera, po jo? Po, në basë dimrit të ftoft. Edhe kjo gjithashtu njëtë. Ja doli fotoja fituese. Të tjera t'i shofim? Me ra. Po ashtu, kjo është Vatikani në Romë. Roma për sëri. Kam qenë disa erë. Edhe kjo është pjesë e Malit Sharë. Cinque Terre në Itali. Në Itali, prapë? Po. Në shumë qytetet Italis kjo? Kjo është Dubai, po. Kam qenë në shumë qytetet se kam bërë Amsterdami. Po. Pse në shumë qytetet e Italisë? Mendoni se Italia ka shumë vende artistike për të fotografuar? Është një shtetë i cili nuk është shumë largë prej nesh dhe e kam pas rastin të shëtis me makinë dhe kam bë një udhëtim parafërsisht 2 javorë në Itali dhe jam dalë në qytetet kryesore cilat i përkasin krahinave ndryshme. Dhe me thonë Venediku, Firenca, Roma dhe në fund janë dalë edhe në Cinque Terre, i cili është një qytet i... si të them... Një qytet që rallë kusht nga... Maqedonia ndoshta e viziton, unë mendoj ashtu. Është një qytet se Roman, Milanon dhe Venedikun apo vendet e tjera i kam pa pëthuaj se shumica, ndoshta këtë qytet është më rallë që kam vizituar njerëz. Është një qytet shumë i veçantë, i cili ruhet nga UNESCO dhe është një qytet i tëri peshkatar. Në më thonë, si që shef... Të se pas kam ditë, Rilin. Si që shef, pas kam një farë lidhje me peshkatarë që asunë se pas kam ditë. Këtu qyteti Parisit? Po. Dhe të gjitha shtëpit në Cinque Terre janë me ngjyrat e ndryshme edhe ajo e bën shumë më të veçantë se qytetet tjera. Po, sigurisht. Është fshat faktikisht, nuk është qytet. Qytez. Qytez dhe vogël. Rilind, si e konceptoni ju një fotografi moderne? Fotografia moderne është shumë e varen dhe prej teknologjisë. Dhe me vijimin e kohës, teknologjia përparon atë shumë, sa që për 5 vite që unë e fotografoj, ka ndalë mundësi shumë ndryshme për fotograf, cilat nuk ke mund t'i paramendosh më parë. Dhe ka hapë shumë sferat reja të fotografisë për ne. Fotografia artistike, fotografia moderne, dalon në atë se në fotografinë moderne je i lejum me një farë mënyre
të përdorësh edhe ndihmën e kompjuterit për ta përpunuar fotografinë edhe për ta sjellë më të mirën prej asaj që ti e ke fotografu. Se shumica mendojnë se fotografia mbaron aty me shkrepjen e aparatit, po shumë ma shumë ndodhe edhe pastaj në basi të ullësh në kompjuter dhe fillon të përpunosh fotografinë. Sigurisht. Kjo është mendimi im rreth fotografisë moderne. A mendoni ju se fotografia duhet të ketë patjetër një mesazh apo duhet thjesht përpamje të bukur? Varet çfarë dëshiron me arrit me fotografinë. Për punën e konkurseve edhe për punën e garave të fotografisë, shumica e fotografive që janë aty kanë një mesazh dhe juria kërkon ta shqyrtoj fotografi në atë mënyrë që të mundën ta nxjerrin atë mesazhin që ti e ke pa ose ti ke dashur me paraqit. Mirë po fotografia e cila unë zakonisht e punoj dhe përfitoj nga ajo, është fotografi e cila është komerciale dhe përveç se që është e bukur edhe ta jepat wow efektin kër e shikon, nuk ka ndë një mesaj. Vetëm nëse diçka kërkohen për ndë një klienti ose diçka më një moment special, për shembë, ndë një si them, ndë një vetë tim ose diçka që vjen vetë nga natyra. Po. Për pos kënaqësisë që ju ofron fotografia, cilat janë vështirësitë e mundshme të cilat ju përcjellin në këtë profesion? Është shumë vështirë planifikimi i fotografisë, se çdo herë nuk mundet, sidomos nëse bën udhtim edhe shkon në shtete tjera të botës, nuk mundet të nisësh, si të them, me sy mshel, po ka shumë gjëra që duhet t'i planifikosh, si koha, sa ditë rrish me një qytet, po ashtu të bësh një farë hulumtimi në internet se çka mund të fotografojsh, çka ja vlen, çka s'ja vlen, të kërkosh fotografi tjera prej fotografëve, se nëse jemi një qytet 3 ditë, mundësia për të eksploru a qytet është shumë e vështirë, po ashtu është vështirë edhe normal finansimi krejt këtyne udhëtimeve, për shkak se jo çdo herë e ke fatin të shikosh një fotografi që e ke realizuar atje, për atë punoj edhe si jashta fotografisë që mund pëlqen të bëj edhe që e realizoj, fotografoj edhe hotele dhe apartmane për gjatë kohës lirë, ato zakonisht nuk i prezentoj se janë për klient. Dhe para plus edhe rreziku në shtete tjera, se nuk e dinti se çka të pret në rrugë, se ke një aparat të shtrejt i cilin gjithkush hajnë, ose ndë një njeri random i shkojnë sytë, tani nuk e din prej e kujt je. Sigurisht. Udhëtimet zakonisht i bën vetë Rilinda apo merë në shoqëri dikënd? Shumicën e rasteve jam vetë, ose nëse ka ndë një shok që donë të më shoqëroj, jam më shumë i shoqëruar në qytetet rrëth Balkanit, ndështë edhe pse gjithë janë zonë, unë jam i vetëmi për shoqëri që e kam fotografinë edhe hobi, po edhe profesion, dhe mund të caktoj kohën unë vetë kur punoj dhe kur e bëj si hobi. Ndështë a kjo dalon, edhe pse gjithë kanë edhe dëshirë, ka edhe që kanë mundësi, nuk është që s'ka, po
duhet ndoshta të organizohemi edhe më mirë. Rilind, pasi që nuk kemi shumë kohë, jemi në minutat e fundit të emisionit. Unë e di që së fundmi keni vizituar edhe Marokon. Ka shumë pak ditë që jeni kthyer dhe unë më njëherë nxitova t'ju marr mysafir dhe të flisni pak për pasionin tuaj, për çmimin, por edhe për këtë eksperiencë. Më thuaj eksperiencën në Maroko. Si duket e kam shumë vështirë të adaptohem në kohën e ftoftë të Shkupit. dhe pak edhe jam ftoft. Maroko ishte diçka shumë ndryshe për gjitha fotografitë që keni pa dhe që kam Për fat të keq nuk munda të nxjerr ndonjë fotografi të Marokos. Besoj që herën tjetër. Po, që keni pa, po dhe që kam bëjë edhe unë, kishte një lloj-llojshmëri të ngjyrave, një ndjesi, edhe besoj të gjitha fotografit prej në Maroko do të kenë një mesazh për shikuesit. Ishte një eksperiencë shumë e veçantë, duke u nisë prej vetë kulturës qytetare, vetë prej godinave, prej rrugve, gjithë shka ishte ndryshe për jasaj që vetë se ma kam pa. Ishte shtetë totalisht musliman, ishte përveç Dubajt ishte edhe ky, po Dubaj është shumë modern, ky ishte shumë antik edhe i vjetër. Kam qenë edhe në Shkretinin e Marokos, edhe ishte një eksperiencë interesante, du është shumë kohë gati 8 orë kam më thëtu për të arritë atje, ishte shtetë shumë i madhë që nuk e kam ditë, kishte rrëth 33 milion banorë dhe ishte shumë i dendur. Mund të pytni pse më hynë në pun këto informata, po është mirë t'i dish rrethanat e një qytetit edhe kulturën, para se qëkosh se asë njërë nuk e din se qka të pret atje. Dhe është mirë në një farë mënyre, kur e din, je më i pregaditun edhe e din edhe se qka të harsh, kur qëkosh. Se kishte gjana që për ne ishin absurde, kishte diçka që ishte pak më interesant, kishte petë me plumb, e bome prej plumbit. E unë si isha unë ashi guxim shumë të provoj, po nuk e di asë si e ka shien, po ishte diçka që se kisha pa asë kun tjetër. Një eksperiencë mjaftë e bukur. Një pjesë tjetër përveç fotografisë e cila e merë nga udhëtime dhe unë jam shumë i lumtur, edhe nëse nuk kam fotografit ashtë mira, po e di kam një histori dvogël ta them për një qytet që e ka vizitu. Edhe ta mbash në kujtim për gjatë gjithë jetës. E vërtet. Rilind, unë falemnderoj shumë që ishe pjesë e misionit tonë. Ishte kënaqësi që t'i ndajmë këto kujtime nga qytetet e ndryshme, çmimin e ri dhe gjithë çka rreth pasionit tëndë për fotografin. Falemnderoj shumë. Shpresoj që kemi edhe emisione tjera në vim. Gjithashtu duhet them që mos se hezitojnë, pa marë parasysha e në shqiptarë ose që fardo, të marim pjesë dhe të tentojnë të garojnë se kemi shumë aftësi në si shqiptarë, cilët në vetë nuk e vlerësojmë. Edhe është pak si gabim, po besoj që do të në hapën pak sytë më shumë. Kjo ishte mesazhi jot, faleminderit. Mirë se dashur.